Pasërolit të rëndësishëm, madje krucial, të cilin shoqëria civile ka pasur për vite me radhë, sikurse në tërë Kosovën edhe në komunën e Gjilanit, si dhe Anamorov në përgjithësi, mbretëron bindja opinionit se ai rol i kësaj kategorie të rëndësishme, sidomos tek demokracitë në tranzicion, është zbehur tej mase, madje gjithandej. Këtë shqetësime ka potencuar edhe udhëheci i organizatës Lansdorne në Gjilan Shaban Terziu, i cili ka përshkruajtur një periudhë të fushëve primtarisë organizatave jo qeveritare, gjithsesi shoqërisë civile. Shqetësim kryesor sipas tij është mungesa e granteve të nevojshme për të mbajtur aktive organizatat e ndryshme të shoqërisë civile, të cilat kanë vepruar dhe vazhdojnë të veprojnë akoma në Gjilan. Ne si OJC Lansdorne në bashkëpunim me Kufijnë Amerikane dhe ambasadën amerikane është formuar në dorë natën 9. Në atë kohë, ne na kanë qeveri në rrije, këtë i kena pas institucionet. Atëherë, shoqëria civile në themelim më konë jashtë zakonisht aktive, për shkat mjetëve, granteve, perioda mas luftës, rivitalizimi, rinjallja, ndimat, këtë ato. E atë kohë e përmene pëse është e zbinë, nuk shtë qashtja. Nuk ka grante si në kaljumën, pa mjetë, pa grante, nuk mundet me funksionu gjdo kon në këtë botën, asë në Ameriku, në vetë kërë më konë në Amerikë, atje e financohet nga shteti. Masë shumë nga shteti dhe sësar nga institucionet dhe panvarëna. E këto tash ka USB. Ajo shka o ma ke shkove të funit, jeni prezent dhe keni apatë gjithë popullata Kosovës, ka ra nivelli i shoqërisë civile, si disa subjektet shoqërisë civile kanë kalu në partijë politike. Roli i shoqërisë civile si pas Terziut është shumë i rëndësishëm pasi vetë misioni i saj është qasja kritike ndaj politikave zyrtare si atyre të partive në pushtet, po ashtu edhe atyre opozitare. Por ajo qasje si pas ti duhet të jetë bazuar dhe e mirëfillt pasi në të kundërtën ato vetvetiu e zbehin imazhin dhe e minimizojnë rolin e tyre në shoqëri. Terziu ka shfaqur hapur edhe pak nacit personale me aktor të ndryshëm nga shoqëria civile, të cilët sipas tij e kanë keqpërdorur rolin që kanë veç pas në zgjedhjet e fundit, por nuk ka përmendur emra konkret. Unë jam shumë i zgjënjur për disa personave në zgjedhjet e fundit nacionale, që disa persona për shoqëri civile që janë thirrë shoqëri civile dhe kanë kaluar në politikë politike. E drejtë aty në, po jo deri në momentin e fundit thirrën në shoqëri civile, në moment shkojnë në parti politike. E drejtë aty në, pa është një anshëm. Terziu është shprehur kritikë edhe ndaj organizatave të ndryshme për të cilat ka thënë se veprojnë në mënyrë perfide në përkraje të subjekteve të caktuara politike, duke shtuar se më mirë është të mos ekzistojnë si të tilla, pasi kësisoi denigrojnë në mos të shtuar vetë rolin e shoqërisë civile në përgjithësi. Ndërkaq duke folur për punën e mediave në Gjilan si dhe atyre në përgjithësi, ka konstatuar se ato janë relativisht të hapura dhe bashkëpunuese, derisa ka potencuar nevojën për avancim të vazhdueshëm. Une me dojë që në region të Anamorovët, Gjilanit, 80-90% po, jënë aktive, bashkëpunoj me institucione, me shoqërinë civile, o gjdo gjën është e ka vlerën e vetë nëse s'kyqet në partijë politike. Gjdo gjën, po me gjitha të pyqja është konkrete, mediat, më po thëmë 80-90%, që jo qeni portalet të vëvali që në vërtet ka bo shumë gjana, jo që jenë prezente, po në epithemilimit është të vëvali, dhe ka bërë shumë gjonat mija, i ka bërë transparente edhe të cijetat mija, për shtetit, opozitit, edhe shëqërijës civile, edhe mediat e kanë kritiku media nëse njona, se njona shkon në devion, atëherja hupe i moshën edhe medjave tjera, po me gjitha të jo e kini mojtë vetëm, po du të avashdani këto, sinqerisht po të, mediat të vëvali, media e parë në Kosovë, kam rinit ingin e vetë, po me gjithë do të avancot, ju këni ndonë me një objekt që asë BBC-ja se ka, unë e kom vizituje, i këni kushtet mundësien edhe do të avancdani. Këto komente udhëheci i organizatës jo qeveritare Lansdorne i ka bërë në vazhdim aktiviteteve të tij vetanake vullnetore gjatë përkujdesjes dhe ujitjes së parkut pothuajse të thartë të qytetit.